Mësuesit nga i gjithë vëndi për nështrojnë nga muaj marsi i këti viti programit komptar për zhvillimin profesional të mësuesve. Ky trajnim për arsimtarët e tiranës ka njësur para dy ditësh dhe për mbështetet me trajnimet e specializuara në matematikë, shkendës, gjuhë dhe arsimin fillor nga stafi Universitetit të tiranës. Tirana është universiteti i shtatë që formohë mësues, që është bashkuar njësë programit komptar të zhvillimin profesional. Tirana përpëshinë rëth Pesmi Mësues, pasi është dhe rajoni i Dibrës dhe Burjelit, Matit, është një paket të trenimi e konceptuar në bashkëpunim me pedagogët e universitetet që formojnë Mësues, për te të trenimi tradicional, pasi do të synojë dhe zbatimin e apsive digitale, që do të thotë do të përdorët më shumë teknologji, për të bërë orët më praktike, për të bërë më të zbatushme, me ndime në platformave që janë, falas në matematikë në shkencë dhe në gjurë shqipe. Trajnimet zhvillon gjatë fundjavës dhe është parashikuar një numër i caktuar orësh për secilin mësues. Një mësues do duhet të trajnohet jo më shumë se si sa 3 ditë. Trajnimi është falas për ta, pasi është buxheti i shtetit që mbulon gjithë koston e këtij trajnimi. Çdo yes. mësues do të pajiset me certifikatën ku i njihen kreditet. Programi filloi me trajnimin e mësuesve nga shkollat në Durrës, Korçë, Elbasan dhe Tropoj, për të pasuar më pas nga Tirana, Dibra dhe Pulqiza. Synimi është trajnimi i mbi 16 mësuesve në vend, duke i pajisur ato me një uri të zhvillimit profesional cilësor të orientuar drejt praktikës.